الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل افعلن درهم بريتي فعلن ندهم كركم صلوات والسلام يدرغي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستي تندرشم شخفتي فسنك dhe gjithë pasues dhe të rrugës e ti dheri në ditën e gjikimit. Falëndrem Allahun Azogjel për mirësit dhe begatit e mdhaja, dhe ndaj ti jemi vazhdimisht dhe pandal falëndërues dhe mirë njohës, sepse Allahu është ai cili ne mundëson gjitha mirësit dhe begatit që ata ti përjetojmë e shijojmë dhe në largon gjitha gabimet dhe mangësit që ata të mos indim e mos shje, amin e ja Rabbel Alemin. Të nderuam, sot është dita e para fundit, këtë zot me lejnë Allah të nesër mbetet vetëm takimi fundit, takimi elveda që i thonë për ligjeratat dhe derset e këti mujtë të bekum, dhe sot desha që t'i përmendit disa mesele që kanë të dhejnë me ditët që janë, me ditët që janë para bajramit dhe me disa adhurime apo sunete të cilat janë gjatë bajramit. Që besimtarë edhe gëzimin ta kenë ashtu siç është razi Allahu Azza wa Jall, që jetën e vet, që jetën e vet ta organizojmë në njëjën e rahmetit të Allahut Azza wa Jall, që dhe çastet dhe momentet e kënaqjet e mirësitë kur i shijojnë dhe përjetojnë t'i bëjnë në formë dhe në mënyrë me cilën është razi Allahu Azza wa Jall. Besimtare ditëve të fundit të agjërimit nuk din dhe është në hamendje se a duhet që të gëzohet, a duhet që të gëzohet që Allahu ja mundësoj që t'i agjëron këtë ditë, këto ditë e t'i afrohet bajramit apo të mërzitet. Së është duke përcjedhën nga shtëpia e ti një misafir të begatëshëm, i cili sjedhën me vejtë e gjennet, lirim dhe shlirim nga zjarë mi i gjenemit, shpërblim me gjennet, mirësi dhe begatik, natësi shpirtërore e trupore, vlazëri e ambient i manor, e ondje e knaqje, duke i ofru Allahut të zëgjel me i badetin, me të cilën i badet robi është mëse i ofert me Allahut të zëgjel që është të sejgjë. Që është namazë gjatë ditës dhe mbramjes, namazët në file e ibadetit dhe adhurimet në file. Me të vërtet, besimtari nuk din të thotë mjushde apo sabë, nuk din të thotë bëni gajret apo augëzut e përhajrë në qoftë. Dilem e madhe mes besimtarit, mes dashamirit të sëmires dhe vendosjes se në qëfar kohje do të menagjon gëzimin apo pikëlimin e ti gjatë tëre ditve të cëtë janë ditë të elvedas, ditë të përcjeles së këti misafirit të madhe të begatëshëm. Nga ibadetet dhe adhurimet që janë në ditët e fundit të Ramazanit është që robi të mbaron me sadakatul fitrin dhe të vanë pagesën e kësoj sadakoje simbolike. E kësoj sadakoje simbolike dhe afati i fundit i kësoj është para se me fillu falen e namazit të bajramit. Para se me fillu deri në atë moment, para se të fillon falen e namazit të bajramit. Dhe robi, mundohë që si pas mundësive të dhejta që të bëm pagesën e fitrave për çdo antar të shtëpisë të ti. Dhe kësa i thejnë sadakatul fitr, sadakaje e fitrit, pra japim sadaka që Allahu na i lecej dhe na i lejoj që me fillu ushqimin që me hangër në ditën e bajramit. Edhe pësa është dit, Allahu Azogjel këto dit na i lejoj dhe na besimtarë shenë falëndërimi dhe këti rahmetit të Allahu të japim sadaka për qdo antarë të shtëpis ta. Dhe disa djetarët kanë thonë që është mustahab dhe punë e mirë me dhonë sadakatul fitrin, edhe
për fëmijë të cilët janë në barkun e nonës së tyre apo në barkun e nonave të tyre. Është mustahab, nuk është obligim. Kurse sa për sadakatul fitrin është obligim për çdo musliman që ka çka hanë dhe pinë në ditën e bajramit. Nuk është e thonë që me qonë i pasër, nuk është e thonë që me pasër rukë të madhe, e nuk është e thonë, por të kemi parasysh se ky obligim është njëherë në vit, dhe Allahu alem se vitin e arshëm Allahu ta bën nasib që ta kryesh këtë obligim karshi Allahut. Pra falenderoj Allahun dhe mos e lën pa e zbatu këtë obligim. Së paku me një shumë simbolike që të regosh dhe të manifestosh dashurin të andë ndaj sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me atë që ta ka bo nasip Allahu azza wa jall. Dhe këtu dhe lusim Allahun subhanahu wa taala që çdo fukarajës tonë Allahu t'i jep, e t'ja lehtëson, e t'ja qelë derën e rizkut, e t'ja qelë dyrë të khajrit e bereqetit, e t'ua lehtëson vështirësitë të lashët materiale që i kanë. Amin e ya rabbil alamin. E neve lusim Allahun njëkohësisht që të na e fal, e të mos na e zënë për të madhe për ndihmat e vogla që hajapim atyre. Sepse edhe na ndoshta atë që kemi takatin dhe mundësitë, sepse edhe na ndoshta kemi ndonjë dert e të lashe, të cilët derdhe dhe të lashe, ndonjëherë nuk na e mundësojnë që me adhon hakin e duhur dhe atë sa ka nevojë vllai jon apo motra jonë që ka dert dhe të lashe që ka fukaralla. O Zot, na e fal çdo lëshim e çdo gabim. Nga ibadetet që përmendemi këto, është ibadeti i tekbirit dhe tahmidit, që robi pesit përëndon didhën e ditën e arifës, të na konkretisht ditën e enjë të i bje, e deri në namazin e bajramit, e deri sa të fillon namazin i bajramit, është sunneti pejgamberi sa sëllëm që besimtartë, që ta madhërojnë Allahu subhanahu wa taala me dhikrin, siç përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Robi falendron Allahun azza wa jall dhe madhështon atë dhe thot: Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi. Pastaj la ilaha illa Allah, wallahu akbar, nuk ka të adhurum që meriton të adhurot me të drejt për pas Allahu të azvegjel. Allahu është ai i vetmi i cili meriton të adhurot. Wallahu akbar, Allahu është më i madhi. Walillahi alhamd, dhe falëndërimi hamdi i takon Allahu të azvegjel. I takon Allahu të azvegjel hamdi që neve në e mundësoj që me mbaru mujnë e bekum me agjerim. Vlezër tonë e motra tonë a fillu në agjerimin nuk i dërën në qosh. Gjematli tonë e fillu në agjerimin u sëmun dhe u pengun nga plëtsimi mujtë më agjerim. Vlezër tonë të cëllet u knatëshin me muslimant me falin e namazit, e me ibadetet dhe adhurimet me ndëgjimin e Kur'anit u pengun, nuk ju dha mundësia që me i dalë në qosh. E ty të cilit Allahu i dha shëndet e mirësi dhe ja mundësoj që ta plotëson mujnë me ibadete dhe adhurimet të ndryshme, ja vlen dhe është e udhës që me thonë: Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allahu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Sahabët radhiyallahu anhum kishin zakon dhe tradit që në ditën e arifës pas namazit të akshamit, edhe kur dilnin në xhami të jatsijës, se më të enjtën do të befasohemi me një zbrastir, që vetësa të dalim të falim të ravij, dhe duhet të falim i vetëm jatsin. Dhe këtë gjdo dashamir i namazit të natës dhe namazit në file, që është kalit gjatë mujtë të bekum dhe ka fillu që të knaqët e të andin këtë lezet, në ditën arifës balafaqohet me një mërzi tjetër, që është dhe bindet në faktin se ma nuk ka të ravi. Dhe fillon të mërzitët se Allahu a du t'jep ymër dhe shëndet që për sëri vitin arshëm të knaqët me sejgjën e të ravis, me sejgjën e namazit të natës, me takimin e muslimanve në namaz në file, me takimin e muslimanve në gjami,
me gzimin që ndajshmi para dhe mbrapa namazit na file taravis dhe mirësive dhe begative të iftarit e takimeve të tona edhe në syfir e knatësive dhe shiimit të dhe ndarjes së brengave dhe të lasheve së bashku në mesin tonë. Sahabët radhiyallahu anhum dilnin edhe në trek, dilnin edhe rrugve e deri në para vaktit të namazit të bajramit e falenderonin dhe latësonin Allahun azza wa jall me tekbire, me tahmide dhe me zikre me cilët është i kënaqur Allahu azza wa jall. Allahu na e bëft dhe na mundsoft që gjuhët e tona të jenë vazhdimisht të lidhura me përmendjen e Allahut azza wa jall. Amin ya rabbal alamin. Besimtarë të mos harojnë se përfundimi i këtij muaji manifestohet edhe me një namaz që e ka emrin namazi i bajramit. Namazi i gzimit, i rastisht i thonë bajram, i thonë gzim, që besimtarët në këtë ditë dalin dhe falin një namaz ndryshe nga namazet që janë mësu. Edhe forma i këtij namazi dallon, namazi i xumës, se pari e reka hutbën e namazin, kurse namazi i bajramit, për me tregu së është ndryshe nga namazet tjera, së është namaz që ndryshon nga të tjerat, se pari e rë falet namaz e pastaj mbahet hutbëja e saj. Që në bën me dije, se kjo namaz është namaz i gzimit, namaz i qefit, namaz i merakut, ku kam bet sunnet që besimtar të dalin e të falin së bashku këtë namaz, e pas këti namaz e gjithë të ndojnë gëzimin e bajramit, duke ja përhajrë njëri tjetrit. Sahabët radhiyallahu anhum kishin zakon dhe tradit që në namazin e bajramit të dalin gjithë së bashku. Të marin me vete thëmit dhe gratë. Derisa Umma Atiyya radhiyallahu anha thotë, Amarana Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam, an nukhrijuhunna fil fitri wal adha, wal awatik wal huyad, wa dhawatil khudur, fa amma al huyadu fa i'uzalna al musalla, wa yashhadna al khayri wa da'watil muslimin, kultu ya Rasulullah, ihdana la yakunu laha jilbab, qal, litulbisha ukhtaha min jilbabiha. Fatum Atiyya radhiyallahu anha, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në ditën e bajramit në urdhënike. Amarana, na jep kë emër, urdhër, që dalim edhe gratë në xhami. Që fatkeqësisht shkaku i sistemeve të ndryshme, ki sunet në trojën tonë ka humbur. Që gratë të mos dalin në falën e namazit të bajramit kurse suneti, dhe më e mirë është që edhe gratë të dalin ta falin namazin e bajramit së bashku. Derisa Umma Atiyya radhiyallahu anha thoshte, dilshmi në urdhënike me dalë edhe gratë së bashku me fëmijët në xhami. Në urdhënike që me dalë edhe gratë të cilët i kanë ditët e veta. E ata u largojshin nga falja e namazit, ama përcjellshin hajrin dhe mirësinë e muslimanëve. Derisa her pasëri i thonin pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ja Rasulullah, ka disa gratë të cëtë nuk kanë bulesë për me dalë për i shpisë. Qëfar të bëjmë? Se ke pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në t'ja jep motra e vetë, edhe e cila i ka dy hijaba, edhe ata të dyjet së bashkën e të dalin në xhami. Edhe së bashkën të dyjet e të dalin në xhami. Mbetet sunneti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra deri në kiamet, që edhe gratë të dalin të falin namazin e bajramit, dhe Allah na e mundësof që ndë njëherë edhe na këtë sunet fillen që ta praktikojmë. Amin e ja Rabbel Alamin. Neve, ajo që është e dashën dhe e mirë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, është e mirë dhe e dashër edhe tek ne. Pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për me dalë në namazin e bajramit, asë njëherë nuk i ka hip devës së ti. Edhe mbetet sunet që muslimant të cëtë kanë në afërsi të shtëpive të tyre të dalin në xhami në kam, e jo me kera. Është suneti për nga mejë dhe sërëm që në xhami për në falin në namazet të bajramit të dilet në kam.
ata të cilët se kanë shumë larg xhamin, siç është rasti jon që jetojmë në për lagjet që na rrethojnë. Në lagjet e tona do të zakonisht asnjë xhami nuk është më larg se 500 deri në 1 kilometër largësi. Pra sunet dhe më mirë dhe më sevap që me dalë në falen e namazët e bajramit në kam. Dhe përsëri mbetet sunet i pejgamberit sallam të këtë gjitha me dhejbet dhe mbetet formë më e mirë e falen e namazët e bajramit që bajramit të falet në ledina. Të falet në ledina në vende që janë të qelta dhe publike. Sunet i lantë më shpine. Sunet i harun i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që Muhamedi s.a.s. edhe pse e kishte xhamin e tij, që një namaz në atë xhami shpërblehte sa 1000 namaze në xhami të tjera. Dhe deri në ditën e Kiametit ka mbet ky sevap i madh që një namaz në xhamin e pejgamberit s.a.s. të shpërblej sa 1000 namaze në ndonjë xhami tjetër. Megjithatë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur vishin dy bajramat namazë dilke i falke në vend që është ledin. Në vend që është ledin. Dhe për këtë shkak e kuptojmë se pse kanë dalë me falë namazën e bajramit edhe gratë. Bile kanë dalë me prezentu dhe me përcjellë falën e namazët e bajramit edhe gratë që i kanë pas ditët e veta. Sepse lejohet që gruaja mund dalë në livadë dhe me përcjellë falën e ndonjë namazën. Që është problem që në atë halë të hinë në gjami. Me që dhe me vonova këtë sharim që të ndërlidhen mesele me mesele. Dhe neve lusim Allahun Azza wa Jall që të vinë kohë më të mira e të fillojmë që ta ngjallim këtë sunet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që të fillojmë që edhe ne së bashku pasi që ta falim namazin e bajramit të dalim në një vend publik. Allahu na mëson që ai vend të jetë pllashtadë ndonjë ditë, të jenë qendrat e qyteteve tona që së bashku me udhëhecin e muslimanëve të dalim e ta falim namazin e bajramit. E të prezentojnë në këtë ibadet dhe në këtë adhërim edhe thëmit edhe gratë tana e të ndin krenarin e dinit dhe islamit që kanë. Amin e ja rabbel alemin. E treta është prej sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që besimtarët në fitër bajramin pas faljes e namazet të bajramit, pas faljes e namazet të sabahut, më njëherë të hanë nga një, tre, pes, apo shtatë koka hurma. Në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, këto hurme janë përmend tek. Dhe këtu ka urtësi, dhe ka rahmet dhe hikmet, pa dyshim, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam disa ibadete na i kalon tek. Dhe ashtu dhe na i pranojmë, pa hi më thellë, e pa na interesu më tepër, që në ditën e bajramit, masi që ta falmi namazin e sabahut, ta marmi me vete në gjep ka një kokë hurmë, tre, apo pes koka, apo shtatë, kush sa ka qef, apo më tepër, por me rëndësi është që të jetë tek, dhe pasi që ta falmi namazin e sabahut, ta hamë ka një kokë hurmë. Në shenë manifestimi se i dhamë fitrat dhe dhe mekë se sot, më njëherë mas faljes e sabahut në lejot me hangër. Për me manifestu, për kulin dhe nështrimin ton nga gjitha knatësive dhe mirësive të cëtë në i kalonë Allahu Azza wa Jall. Ashtu si që ne 30 dit apo një mujë Ramazan si vike koha e sabajt u largojshmi gjdo hajes dhe gjdo pijes, që ashtu manifestojmë se sot kur Allahu në ditën e bajramit në i lejoj që me hongër dhe me pi, si ta falë mi sabajt është sunet që gjdo kush të hanë ka një kokë hurmë së paku që të manifestonë se ka pranu këtë hedije të Allahut Azza wa Jall. Kjo është hedije që Allahu na i lejoj që pasi që të mbaron muaj i bekumi Ramazanit robi të hanë dhe të pinë, dhe se është haram dhe nuk lejohet që në ditën e bajramit të agjerohet. Pa marrë parasysh se çfarë sebebi dhe çfarë arsye ke, në ditën e bajramit nuk lejohet që të agjerohet. Por se në këtë ditë në qenë falëndërimi, kërshë i mirësive dhe begative të Allahot, robi manifeston në shtrimin e ti, kërshë i Allahot, duke hangë dhe pi. Nga sunetet e ditës së bajramit, është që besimtarët të manifestojnë gëzimin edhe në pamjet e tyre, që dalin të veshën
me robat të mira, me më të mirat që i kanë, me më të mirat që i pasedojnë, si cële, si pas vendit ku jeton, besimtarët musliman veshin teshën e vendit të vetë, dhe dalin të veshën me robën dhe teshën që është e njohër në vendin e tyre, dhe veshin atë që është më e mira të kata, atë që është më e bukura në urfin dhe traditin ati vendit. Dalin që së bashkë me muslimant të mos dalon në asgjë, të mos dalohen në pamje, të mos dalohen në qëndrim, por se t'i bashkon dashuria, gëzimi, respekti, knatësia dhe festa. Dhe besimtartë, kështu, elhamdulillah, edhe në këto vende, kam bet tradit e mirë e jona, e bazun me në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që të dalin me tesha të mira, të bukura, që ta festojnë ditën e bajramit, që festën dhe gëzimin e tyre ta manifestojnë edhe në pamjen e tyre. Deri sa një ditë prej ditëve, Omeri radhiyallahu anhu shkoi në treg dhe ja bleti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam një tesh nga mëndafshi dhe ja ofroi Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe i tha: "Ya Rasulullah, po kam qef që nesër ta veshish këtë tesh të mirë." Tha Omer: "Kjo është tesh që neve Allahu azza wa jall na e kanë ndaluar në dunjo e na e ka bën nasip në xhenet." Dhe largoi atë tesh Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe nuk e veshi. Por poenta është se sahabët radhiyallahu anhum e patën kuptuar se dita e bajramit është ditë ku musliman duhet të vishen mirë me tesha të mira të pasra që të manifestojnë gëzimin dhe qefin dhe merakin dhe festën dhe ibadetin edhe në pamjet e tyre dhe në dukjen e jashtme. Edhe gratë në ditën e bajramit është sunet i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që edhe në bajram të dalin të rregullume të ndreqta, të zbukurume e me tesha të mira, duke u largu fitnes natyrisht dhe daljes prej shtëpisë me parfum që është fitne dhe shminka që ndikon negativisht në syrin e të tjerëve, përpose para mahremit apo burit të saj. Por kryesisht themi që edhe gruaja në ditën e bajramit, siç është e preferume për burat të zbukuron, edhe ata zbukuron në formën e vetë, duke pas kujdes që të mos shfaqin, që të mos shfaqin avretit e tyre dhe zbukurimet të cilët Allahu ua ka ndaluar kash i burave të huj. Të ndërum, edhe pse Ramazani mbaron, edhe pse agjerimin do ta krym, na jemi musliman edhe jemi falëndërus, kërshë Allahu të azogjët gjatë tanë vitit. Dhe se Ramazani në ndihmon vetëm për stimulim, vetëm për forcim, e nuk duhet të na shëndron në ata që pas Ramazanit bënë dëmbel e përtacë. Por se ne edhe mas Ramazanit, do të lusim Allahu në azogjët që të vazhdim më agjërim, duke agjëru të anën e të ejtën, duke agjëru ditët e shevalit, duke agjëru ditët e barda, duke agjëru ditën e Arafatit, dhe duke agjëru ditët të tjera të cilët ditë Allahu na e bën nasipe të mundshme që mi kalu me agjërim. Nuk du të harrojmë se edhe pse jemi kalit me ibadet dhe adhurim dhe jemi knaq, se dhe mas Ramazonit Allahu azza wa jall knaqet me adhurimi dhe ibadetin tonë. Allahu na kalon sunnetet të ndryshme, namazi natës vazhdon vetë në shtëpitë tonë edhe mas Ramazonit. Të mos harrojmë se na nuk jemi musliman sezonal, por se jemi musliman që njohin kiblen para dhe mbrapa dhe gjatë Ramazanit. Dhe Allah na bëft nga ta, që e njohin agjerimin para Ramazanit, gjatë Ramazanit dhe pas Ramazanit, që e njohin sadakon para Ramazanit, gjatë Ramazanit dhe pas Ramazanit. Dhe Allah na bëft nga besimtar të cët e adhurin vazhdimisht dhe sërish dhe pandal Allahu na zvëgjel. Lusë Allahu na zvëgjel që gjdo i badet e gjdo dhej për të nëbën kabuz dhe makbuz, të nëbën nga ta që Allah i ka liru nga zjarëmi i gjenimit, i ka shpërblim e mirësit e tia dhe kështu të nevan nësip që ta kemi gjithë jetën tonë në njën e knasisë Allahot azzëvëgjel dhe erë në frimarën tonë të fundit e kullu kanë li hada vë stakfiru Allah e li vë lëkum fë stakfiru innë hu huë al-gafurur rahim. Allah shpëllet për përrimë.